Policia e Kosovës arreston 10 të dyshuar për dallavere me patent shofer. Policia e Kosovës të njëjtën ka arrestuar 10 persona në Prishtinë Gjilan e Gjakov për fshirë zyrtar në ndyshimin për dallavere me patent shofer. Nëpërmjet një komunikate për media, Policia e Kosovës ka njoftuar për realizimin e një plani operativ të titulluar Patenta, ku janë kontrolluar 10 lokacione të ndryshme në këto 3 komuna. Sipas njoftimit, hetimet kanë nisur muaj më parë dhe janë aplikuar masa të veçanta për të siguruar dëshmi të mjaftueshme për keqpërdorim të detyrës zyrtare, pranim ryshfeti, ushtrim ndikimi, armbajtje pa leje. 11 të dyshuar me shkuj kosovar në forma të ndryshme në vazhdimsi kanë ndihmuar kandidatë të shumtë për t'u pajisur me patent shofer të kategorive të ndryshme me qëllim të përfitimit material për vete apo për persona të tjerë, gjithnjë në kundërshtim me ligjin, thuhet në njoftim. 10 prej të arrestuarve janë dërguar në mbajtje prej 48 orësh e një është liruar me procedurë të rregullt. Si prova janë sekuestruar një AK-47, 2 revole, 224 copë fishek të kalibrave të ndryshëm, para të gatshme, 17 telefona mobil, 3 kompjuter, 2 USB si dhe dokumentacion relevant për procedurë të mëtejme hetimore.